Mos realizimi i planit për mbledhjen e taksave të plazheve private për sezonin e shkuar ka detyruar Bashkinë e Durrësit që të tregohet më e rrept në këtë fillim sezoni turistik. Kryetari i Bashkisë Vangjush Dako deklaroi se të gjitha bizneset që nuk kanë paguar taksën e shfrytëzimit për sezonin e vitit të kaluar nuk do të marrin leje për sezonin e ri pa paguar për 2 vite bashk. Taksa e plazheve private është mbledhur vetëm në nivelin 29% vitin e kaluar. Pra nga 29% do të arrijmë në 100% dhe mos më shumë. Pra, ke vendosur një kusht që asnjëri nuk do të marrë leje për plazh publik këtë vit, nëse nuk do të ketë paguar detyrimin e vitit kaluar. Ndërkohë, qytetarët të cilët përgjatë kësaj fundjave kanë frekuentuar plazhin e Durrësit, kanë kërkuar më tepër hapësira publike në dispozicion, pasi sipas tyre një pjesë e mirë e shoqërisë shqiptare nuk i ka kushtet për luks. Ata që kanë mundësi që të shkojnë te privati, le të shkojnë te privati. E njëjta gjë ndodh edhe me spitalet, diku shkon te shteti dhe diku shkon te privati, sipas mundësive. Ai ajo që ka mundësi, për shembull, unë kam mundësinë e pakët, duhet më ndenjë lirë këtu. Bashkia patjetër duhet vënë një cop vend për neve, se edhe ne do të paguajmë lek pensionista jemi, të paguajmë lek ose shazllone si kemi kushtet, kështu që jam dakord që sa më shumë vend aq më mirë për ne. Mendimi im është që të ketë me fjalë vende publike. Njerëzit për shembull nuk janë të gjithë një lloj, kështu dikush mone me fjalë. Për gjithë shtresat duhet të ketë me fjalë mundësi që të ta frekuentojnë plazh. Nga ura e Dajlani deri në Iliria, bashkia licencoi për sezonin e shkuar 100 plazhe private, por vetëm 25 prej tyre, kryesisht hotele dhe rezidenca turistike, i kanë paguar detyrimet.